në përditshmërinë tuaj shiheni shpesh dhe ka interes për publikun, të lëvizni me eskortë. Pse këtë eskorta nuk duhet të jetë një politikan sa më i thjeshtë? Se ja, për shembull, janë këto videot në Korçë me kini ndonjë kërcënim, a ju rrezikohet jeta, ka Pilinçi, nuk ka kërcënim. Se unë është njoh dhe për burrë të fortë kështu, nga komunikimet personale. A mor korçar. Ka interes për publikun, ti nisi që. E kuptoj. Se kush i financon gjithë këta truproja, këto mjete? Do dilin dhe financimi. Po ta thash që në fillim. Shpresa e kombit është vullnetar çdo njeri. Barigarët, i sheh, janë vullnetar, sepse janë shqiptarë. Kanë erdhur vetë. A janë vullnetar, staf? Janë të gjithë vullnetar, janë staf. Pilinçi ka, Pilinçi ka armiq shekullor, ka tuaj. Pilinçi nuk ruhet, por Pilinçi e ka protekt nga tuaj.